Biologja Havushe Bunjaku nuk u flet çdo ditë në zënësve të saj në cërnicë e gumnisht për ligjet dhe të mirat e natyrës. Kam fillu të mirë me një aktivitet që edhe sjell të ardhmen, mirë po edhe ofër fëmijëve të mi. Gjithëherë kam pas dëshirë që të kyçem në profesionin tim si biologe. Në malet për rreth, ajo mund t'i përkushtohet profesionit e vetë duke gjetur fruta natyrore dhe bimë medicinale të cilat i nje, i do dhe prej të cilave siguron ekzistencën e familjes. Më ka lind ideja që të mirem me kultivimin e bimëve tegra, spari vetëm qajnave. Mas ne je kom zgjeru edhe në bimë shëruse dhe aromatike. Mirë se keni ardhë, sot kemi me mbledh hithën. Ju e dini që duhet t'i zgjedhim bimë të shnosha, edhe mos t'i mbledhim të gjitha, 30% e bimëve duhet t'jetë, ndërsa 70% e mbledhim në atë vend ku është hithi. Këto janë mjetet e punës. Unë e po jo japë shfortat, prirësit edhe dorëzat. Dorëzat i vënojmë. I vendosim këtu se kemi shku afër është. Në biznesin e saj përveç familjes, ajo ka angazhuar dhe gratë tjera të zonës. 6 vjet pasi është vendosur në Kishnicë, ajo ka gjetur formën për të përfituar nga profesioni i vet. Pas luftës, me burin dhe fëmi jemi vendos me jetun në Kishnicë, duke e pa pozitën e palakmushme të femnav, që ndërto isha edhe vete papunësuar, atëherë vendosëm që ta themelojmë një shoqat, jo qeveritare, qëllimi i saj ishte emancipimi dhe pavarësimi ekonomik i femrës. Pas një punë 10 vjeçare në fuqizimin ekonomik të gruas dhe komunitetit, me organizatën Shqiponjet e Dardanës, ka vendosur që nga sektori tekstilit të kaloj në sektorin e bujqësis, pasi, si që konstaton, ajo dhe gratë e tjera, profitin e punën me bujqësi është më i madhë. Me Havushën bashkëpunojmë afër 8 viteve. Spari kemi fillu me biznes tjetër, me punime dore, me tjera. Mirë po, tash po e shofim që ma profitabile është kjo punë të cilën jemi duke e bëm ledhjen e bimve mjekuse dhe jemi shumë gra të cilave na ka marrë, na ka afrue në këtë biznes edhe peshofim që është ma profitabil duke fillu prej gjitha bimve mjekësore që ekziston që i bon vendi i ynë. Havushja dhe gratë tjera të Kishnicës deri tash kanë arritur të mbledhin dhe përpunojnë disa lloje të bimve mjekësore dhe aromatike. Për vlerat e tyre, Havushja flet profesionalisht dhe me pasion. Në Kosovë ka shumë bim aromatike dhe mjekësore, cilat janë të pashfrytëzume. Unë tash deri 16 lloje i kam mbledhë. Nuk kemi shku vetëm me qenë shëruse, mirë po me qenë ajo edhe aromatike, edhe përshije e mirë. Kemi mbledhë në hithin, barë pizmin, shtogon e bardh dhe shtogon e zi, qajin e malit, rigonin, blinin. Zakonisht mbledhja e bimve fillon në mëngjes, pasi të thahet vesa, që ato t'jen të terona. Sot jem të e mbledh hithin. Hithi është bim shumë ushqyse, me cilësi edhe vlerë shumë të lartë, edhe të shëndechme për organizmin. Këtu ka sasit mjaftushme të hithit. Hithin e mbledhin zakonisht gratë, bashk edhe one me këtu. E mbledhim vetë, e pastrojmë vetë, e marim bimen matë shnosh. Gratë cilat e mbledhin hithin janë
njoftume qysh duhet me e zgjedh bimën e shnosh, qysh duhet me nëse me i mbledh të gjithë hithat, i presim, nuk i shkullim me rranjë, se shkojmë drejt e shfarosja e hithave. Jesh një grua afariste, edhe pse është një biznes shumë i vogël. Unë muj me thonë se duhet të kesh spari për krahjen e familjes. Për krahja e burrit nuk më ka mungu asnjëherë. Qoftë zbashku më kujdes për shtëpi dhe fëmijë, mirë po dhe sa i përket biznesit. Është ai i cili ka rregullu raftat, vendet, rjetat, ku më tha bimë, ato janë pak tranda për me i vnu vendos në vendat vetë, a i më dihman t'i vendosë. Të tharja, unë jam i kyqe ma shumë se ka disa punë ma të ronda, në më hëndrimi rjetave, ngritja latë, zbritja poshtë. Këtu jemi të farset e bimve, gjitha lojt e bimve i thajmi këtu. To janë punume prej drurit dhe rjetave, tu i thajmi gjitha në nërimimin e ajrit, në më thonë nuk ka kontakt me rezidilit se pse e humbin në gjyren edhe shqijen, edhe efikasitetin. Është shumë dimese madhe kur e ke grun ndërmarse, dhe më thonë, përkrase ose burri në anasiltas. Është shumë dime madhe për familjen edhe për, dhe më thonë, bashkë shortet që jetojnë bashkë. Unë jam Havushe Bunjaku nga Kishnica, biznesi 99 lule, mirëmi me qajra nga Binte Egra, një kusë dhe Si shoqat, jam antarësu në organizatën Gratë në Biznes në Prishtinë, edhe gjatë takimeve të shpeshta që i kemi pas në Prishtinë, atëherë më ka lindë ideja që të mirëm me kultivimin e bimëve tegra, spari vetëm qajnave. Mas ne e kom zgjedhur edhe në bimë sheruse dhe aromatike. Ne jemi përkra me impunte bujqësore prej ambasadës holandese. Pastaj për një projekt që e kemë për blektorin e emt, jemi përkra dhe prej ambasadës gjermane, ju kanë dimu fermerve me i regullu kulmet e firmave. Tashmë Havushja apo mendon të zgjeroj biznesin e saj. Realizimi i ëndrrës e saj thot se është i mundshëm. Ëndrra imja është ta kemë një brand timin, edhe në për supermarketet e Kosovës, t'jenë qajnat e biznesit 99 lule. Gjithëherë do të arruj cilësinë e produktit edhe vlerën e ti. Procesi i tharjes zgjat 3 deri në 4 ditë. Gjethet e hitit kanë nevoj në na 3 ditë e 4 pahën, mirë po ato edhe më varet prej kushteve klimatike, sidomos lakshti sajrit. Nësë është koha me shi, zgjat procesi i tharjes. Nësë është koha me diell, ma shumë se 3 ditë nuk ka nevoj me ndajtë thata. Këto mblidhen shumë me kujdes, nuk është duhet të ruajmë të mos dëmtohen, edhe duhet të ruhen thas prej letre. Dhe të rinë depo ku nuk ka dritë, edhe nuk ka lakështi. Këto është vendi ku ruhet qaje. Prej tharseve e mbledhim thot edhe vendosim ta thost e letrës këto. Duhet jetë vendi i thot mirë, mos me pas lakështi, sepse dikun në rreth me qenë lakështia këto bimet e humbin vlerën e tyre, edhe mësë me pas rezet djelit, është imbrojtur nga drita. Të janë gjitha lojet e qajnav deri tash që i kemi mbledh, po nuk janë dë gjithë.